Zbatimin tonë të drejt për drejt, mbas pak minutash, do të bëjmë një intervistë të vërtet, të gjatë, integrale, me kolegen time Sonila Meqo, e cila kthehet mbas disa vjetësh në intervistë, por për para duat lidhe me Prishtinën, atje për mua do tjetë tani Visar Duriqi, kryeredaktori Insider. Të shojmë nëse e kam, ja ku është, Visari, përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Mirë se erdhen. Ose profesor me tash. Në media, tani më janë të gjithë kolegë, në ndërkohë profesorët nuk janë shumë në modë. Shiko, si ishin rezultatet e sondazhit të përqindjeve të partive? Çfarë reagimi ka pasur? Cili ishte rezultati që bëri më shumë përshtypje? Rezultati që ka bërë më shumë përshtypje është rënja e vetëvendosjes. Pra, vetëvendosjen në 14 shkurtit vitit kaluar kemi pas një vetëvendosje e cila ka kalu 49-shin, po me gjithat me ato matematikat 51-shin, ndërsa tasht vetëvendosje shkon 37%, pra nivet e gjysmë qeverisje i ka konsumuat shumë, sa të kemë prej 51% në rami në 37%. Kjo ka qenë ajo, për neve që kemi përcjellë vazhdimisht politikën nuk ka qenë befasi fare, por me gjithat për vetëvendosjen, besoj që ka qenë befasit, tu pas parasysh edhe një fakt, që është e njëjta kompanie cila i ka parashiku fiturën e vetëvendosjes, në fushatën zgjedhore të para 14 shkurtit, dhe është po e njëjta kompanie që tash po e parashikon në romin e vetëvendosjes. Mendon që do të ketë një analizë të brëndshme të fort, realiste në LVV, aktualisht kjo këthimi, kjo kërkesa e kryeministrit për të rimar drejtimin e lëvizjes, si me thënë, ka ardhur momenti që të ketë edhe atje një reflektim të vërtetë. Shiko, duke e par nga Tirana, lëvizja dhe vetë majoranca e saj duket sikur nuk kanë bërë në pamjet parë ndonjë gjë të keqe, nga pamja e aksionit politik dhe e qeverisjes. Dhe të duket gati e çuditshme kjo rënje. Apo jo, Visari, si e keni argumentuar ju që jetoni atje dhe keni informacion? Dante Alighieri, kur i ka nda këto se si do të shkojnë njerëzit në botën e përtejme, ka para po dhe purgatorin. Dhe njerëz tek që futën anë purgator. Pra nëse për publikun e jashtëm, vetëvendosja nuk ka bërë kaq, vetëvendosja s'ka bërë as mirë. Pra e kemi një qeverisje dembele, një qeverisje e cila nuk ka iniciativa përveç se mirët me 20 vitin e kaluar, për çdo dështim e ka një fajtor kujdestar që ja vënë fajin ish qeverive të kalume. Harrojnë që kanë qenë edhe një qeverisje pak më herët vetë, kështu që nuk është gjithçka që fillon në 14 shkurtin. Albin Kurti vetë se ka pas një pushtet para 14 shkurtit, kështu që aja që i faturohet më shumë të është mosmarrja e iniciativave, mungesa në investime kapitale, mungesa blokada e gjithë shkafit në këtë vend pothuajse. Pra vetëm të përmendim si fakt që në qeverinë Kurti deri tash janë bloku 700 milion euro, të cilat janë para pa që të ishin në investime kapitale, rrugë, shkolla, objekte publike, ndërsa qeveria Kurti ka vendosur që ti bllokoj, dhe aq për më keq ka vendosur që këto 700 milion euro të i shpenzojnë në skema sociale. Pra për një vendim të një të premte të vonë dikur, morën vendim që t'i shpërndojnë 100 milion euro në pagesa nga 100 euro të qytetarë që këthimi ekonomike aty në 100 milion euro dhe tjetë zero. Pra kemi një qeverisje cila nuk ka kreativitet në qeverisje, moni note me opozitën edhe me komunat të cilat nuk i drejton, dhe qytetarve u a ka pamundësuar zhvillimin ekonomik. Zhvillimi ekonomik në Kosovë të cilin e trumbeton vetëvendosja, ajo me shifra 10%, ajo është veç për shkak të rritjes së çmimeve. Pra ne kemi një qeveri... Shof që ti e nxore shpatën nga milli dhe e bëre fërtele qeverisjen tënde. Po besoj që ju nga Tirana e sheni ndryshe Albin Kurtin, po Albin Kurti nuk dalën për e diramës t'ju i se përket në qeverisje. Pra është një njëri cili mboni note me mediat të cilat nuk arrin t'i kontrolojnë, mboni note me komunat të cilat nuk i kontrolojnë, sepse Albin Kurti kontrolojnë vetëm 4 komuna, mboni note me njerëz dhe i paragjykon njerëzit edhe njerëzit e shtetit. Vetëm se, naturisht, ti mund kesh të drejt dhe ketë të drejt në këndvështrimin tënd absolutisht. Por, mbajtja e inatit nuk është aksion qeveritar.
Mbajtja e inatit kryeministrit. Ne e kemi kryeministrin jo inat, ci, po e kemi edhe që na shkruan për WhatsApp e mërti vlla. Edhe prap se prap i shoj, mundohemi me shumë vështirësi të shohim se mos ndoshta nga pikpamja e qeverisjes bën edhe ndonjë gjë të mirë që i kthehet, nuk ndot, por ne i japim the benefit of doubt. Në këtë ideja e inatit është, kur po them këtë, është edhe vendimarrje. Tash për shembull sapo jemi të bëni insider në lajm, jemi të përgatitur për botim. Ministria e punëve të jashtme i ka largu nga puna edhe i ka degradu 32 diplomat. Tash institucionet tjera të cilat janë pavarur, që është këshilli për shërbys civil, po e kthen që të 32 vendimet kanë qenë ilegale. Pra, qeverisja e Albin Kurtit ka marrë inati me çdo diplomat i cili nuk është i vetëvendosës edhe e ka kthyr në shtëpi. Tash institucionet e pavarura po thonë që po sikur të ketë qenë që ata diplomatët nuk ishin diplomatër, por ishin diplomutër dhe në një sens mund të kenë qenë të vendosur nga kryeministrat e kaluar, nuk kanë zbatuar rregulloret dhe procedurat, nuk kanë punuar për të mirën e Kosovës, por janë marrë me korrupsion ose kanë qenë thjesht ignorant, sepse këta duhen hequr, nuk duhen hequr? Nuk do të kishe hequr ti? Ata duhej heqeshin, po çështja është që ne kemi institucionet pavarura në Kosovë dhe celat janë institucione burokratike, ato nuk e shikojnë se cila qeveri, ajo qeveri, e shikojnë mënyrën se si mirët vendimi. Dhe kjo institucion që është Këshilli Pavarur i Shërbisëve Civil, vjen në konstatimin që mënyra se si janë hequr ata diplomat, ka qenë ilegale e jashtë legjshme. Pra, okay. Në saj, do të mendon të që janë ashtu si që the ti, sepse s'po mund të apërsëris atë fjallë. Diplomatër, të shumë. Po, atëherë, prapë, në Kosovë ekzistan edhe prokuroria nëse janë të korruptuar. Pra, mund t'i dërgësh dosën prokurori, të arrestuar në policisë. Me gjithat, ka qenë një shfarosje e njerëzve të cilët nuk i përkasin vendosjes. Okej, okay. Duhet të bëj një pyetje në raport me hakerat e famshëm dhe një vizitë me njerëzve që zoti Kurti bëri e takim me zotin Rama, edhe në këto emailet që janë zbuluar ish drejtori të policisë është folur ndoshta mbase edhe për një atentat të mundshëm ndaj kryeministrit të Kosovës. Nuk e di sa e vërtet është kjo, unë nuk e di nëse i keni shku dot lajmit Ti kemi ndjek. Për ta kuptuar realisht, a ka patur një, si ju ka rezultuar juve? A ka patur një, ka patur një shqetësim, një të vërtetë aty, një problematik reale? E kemi ndjek, ato kemi fol, praktikisht kemi rënë kontakt edhe me njerëz të cilët drejt për drejt janë marrë me hetimin e këtij rasti. A ka qenë informacion i cili është dashur të trajtu, por nuk ka dalë që është informacion serioz. Pra, këso informacione ndodhin shpesh. Praktikisht, po themon, domthonë vitet e fundit kam pasur dy informacione tilla për atentatin ndaj meje. Po megjithatë hetimet e kanë nxjerrë më vonë që kanë qenë domthonë informacionet inteligjencës që nuk është provu që është ashtu dhe sa jam gjallë. Pra, ne kam pasur. Kush mund të kishte qenë ai hajvan dhe për çfarë motivesh mund të kishte dashur të kishte bërë atentaty me të respektu kaq shumë? Unë një kodë gjatë kam shkru shumë për grupët ekstremiste të okay. Ekstremit islamik, kështu që ata nuk jenë farë dërshamirë në gazetarë. Shikohet që dua të them, Insideri është një nga platformat absolutisht më të mira në Kosovë, edhe ka dhe të tjera natyrisht, gazetarët atë janë shkërqyër, për tyra si konkret mund të them, kur bëhet studenti më i mirë se profesori, do të thotë kjo është pak për e sigurt. Kështu që pavarësisht nga të tëra, do kisha pas qenë gon e vërtet. Është, më beso mua, kaq mund ta konstatoj vetëm për ty, por shumë vajza e diem që po shkëlqejnë atje dhe kudo qoftë që janë në botë. Ne ndjekim me shumë vëmendje dhe natyrisht Visari po të them çfarëdo që ti të mendosh, çfarëdo që ti të konstatosh dhe çfarëdo do gjëje që ti do të dëshirosh të thuash, dije që ke gjithë të drejtën ta bësh këtë. Dhe nuk ka kryeministër, qeveri, çfarë do lloj institucioni që mund ta pengojë ty këtë. Kështu që unë të falenderoj me gjithë zemër që ishe sot këtu. Faleminderit shumë për ftesë. Çdo të mirë. Pra, shikoni sa ishte Visar Duriqi, kryeredaktor i platformës Insider. E ndjet ju të dashur teleshikues, ë? Jo si në Shqipëri. Rregullime, rehatime, ndodh vetëm në televizionin që mbështet dhe që kupton dhe që promovon veprimin dhe aksionin opozitar. Atje platformat edhe institucionet mediatike ka vajza e djem që flasin kështu. Mund të mos t'i pëlqej kryeministrit.
mund të mos t'i pëlqej dhe shumë grupimeve e komuniteteve që ndjejnë që e folura ndoshta nuk është në interesin e tyre. Po kjo është liria mediatike, prirë nuk ka. Kjo është dhe kjo duhet, është shumë turp që kjo është fashitur në një vend si Shqipëria, 30 vjet mbas ndryshimit të regjimit. Është e mjerushme. Mbas pak minutash, vjen një kolege, shumë e talentuar,